Elbasan si pjesë e projektit ambicios të 100 qytete inteligjente për ndryshimet klimatike, u përgatit një masterplan për shtimin e kursive të bicikletave, hapësirave të gjelbra me zonave urbane të qytetit dhe një qasje të re në transportin publik. Në javën e lëvizshmërisë europiane, kryetari I bashkisë Elbasan Gledian Latja, bashkë me drejtorin e sekretariatit të transportit në Europë, Matej Zakonis, pedaluan në Elbasan në një prej ditëve pa makina. Java e mobilitetit në gjithë bashkimin europian. Në Elbasan ne sot po e iniciojmë me një lëvizje shumë të bukur me fëmijët, me ato më të vegjlit, të cilët një pjesë e tyre sot ndoshta pedalon edhe për herë të parë. Jemi bashkë me drejtorin e përgjithshëm të sekretariatit për transportin të bashkimit europian, zotin Matej, të cilën më falenderojmë edhe për vizitën në Elbasan, që u bashkua edhe ai nismës tonë për të pedaluar sa më shumë qytet. Jemi të bekuar, sepse kemi një qytet I cili aksesohet shumë kollaj nga bicikletat, ka një sipërfaqe e cila në të gjitha ambientin e saj është shumë I aksesueshëm dhe në një sipërfaqe shumë të sheshtë, shumë e përshtatshme për bicikletat. Elbasani është bërë pjesë e projektit e misionit të madh të Bashkimit Evropian të 100 qyteteve për ndryshimet klimatike dhe sidomos për mbështetjen e teknologjive të reja dhe inovative edhe në mjedis, por edhe në lëvizshmëri. Nga ana e tij, drejtori I sekretariatit të transportit në Europë tha se më vjen mirë që ndodhem në Elbasan në këtë javë të lëvizshmërisë europiane, me qëllim që të kemi më shumë shëndet, do të thotë më shumë ecje në këmbë, më shumë pedalim dhe më pak transport publik.